Në gjasht muajt e partë këti viti në rajonin që mbulon sektori për pun të brendshme në Tetov janë registruar 281 prishje të rendit dhe qetsis publike, apo 59 më shumë në krahasim me periudën e njëjtë viti të kaluar. Pjesa dërmuese e këtyre veprave janë zbardhur dhe janë përgaditur 224 kërkesa për inicim të procedurës penale. Edhe këtë vit më shumë prishje të rendit dhe qetsis publike ka ndodhur në qytet 160 dhe ndërsa 84 në fshat. Si vend ku më shumë ndodhin këto prishje të rendi dhe qëtësis publike janë rrugët, pasi që në këtë periud 120 kundërvajtje kanë ndodhur pikrish në rrugë, ndërsa më pas janë lokalet afariste me 32 raste. 165 incidente kanë qenë veprat të individualve, kurse shumë pak incidente kanë dodhu në grupe, nga dy apo më shumë persona. Numri i përgjithshëm i personave të involvuar në këta prishje të rendi dhe qëtsis publikë, publike është 387, ku pjesa dërmuese janë më të mëshuar se 25 vjetë thuet në një raport të sektorit për pun të brendshme në detov. Sërish më problematik janë meshku gjithsej 328, ndërsa në vetëm 39 raste kanë qenë të përshira femrat. Edhe këtë 6 mujor në 206 prishjet të rendi dhe qëtsis publike kanë marë pjesë personat të cilët janë të papun. Dominojnë këtë vitë sulmet fizike gjithsej 122 raste, më pa janë rahje 22, ndërsa janë regjistruar edhe 9 raste të mos respektimi të urdrave nga personat zyrtar, 12 raste të kapjesë së personave të alkoholizuar, 4 shqecime të fqimve e të tjerë. Në këtë periud 6 mujore janë lënduar 165 persona, arestuar 7, ndërsa 4 persona janë bajtur në polici.